saj edhe të vlejna që të prestigjit. Edhe është pak asë me bro, bile që qëto sena që të marrë një marrë të qonë të bro. Që qëto, a ka mundësi bile në qonë të marrë, vetëm pak. Qështu? Qështu, okej. Pi marrë shqipe në qonë, edhe pja bëj asaj, ta shë apo më zhdukën. Bile, pastaj vetëm ja bëj aty edhe i kam këta. Ja fos me këto. Ajde shqipe këtë blejna. A je i sigur? Ah, po! Është je të shku, po tha pas na shku në bro. Shifni këtu poshtë. Unë i kam shqipët e mia 750 kësi. Këta sene të bro, shife qa qa paske. Dhe me thonë, me 10 kristola mu mi bo maqinat me kushtu ma lirë. Dhe me thonë, që, e blejta. Pastaj 2x coinsa, a, një herë do të kam e prek, okej, pastaj 2x coinsa shqipe me marr, po. Pastaj shpejtësia jeme, po, pastaj shpejtësia pak ma shpejt, këta watering canat që po mushen me XP janë nisin më mush dy herë më shpejt, 5% shans kima të bon shiny, li pema 32 herë më shpejt, plus 20, 20% coinsa, a mujna. Oh, shqipe! Holy damn, bro! Bajtë se besoj shqipe që i bënja apet, o bro, se i kam, qysh me thonë, o, që, o, qa kom bo? Fuck, bro, ja kisha thonë fonsave të mi me mi rujt këto, mi kishin thonë që ky që po ma jep këto. What the flip, bro, ski. Si jam kërkao, bro, jam shumë fucking stupid, ha? Shumë fucking stupid jam, bro. Okej. Dhe me thonë, vetëm pak, prestigje mo nuk të hek, këta vetëm një e pe bojnë kere për. Okej, mirë, bro, mirë është, okej, nice. I hap mi shqipe krejt senet për një herë, shqipet e mia mos u mërziti tash mos tani, u, ta o longti pi fillimit. Jo, shqipet e mia, se tash une krejt ta i bëj upgrade për një herë, shëre shqipe. Bam, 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 u kry. Bam, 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 bam. Kështu që mos u mërziti, shqipet e mia, se krejt ta i bëj me një herë. Kështu. Amo, bro. Shumë po vjen i lodhë të shqipe që ja kisha dhënë fonsave të mi me mi rujt, be. Ah, be. I bojna bilet 200 pak, po. Kisha mujt me ja dhënë fonsa. O, edhe sa. O, bro! A, që sakicën për posta. Ta shqipe mos ma ka fshin edhe sakicën, sa i tha jo. Ja kisha dhënë fonsave me mi rujt, o, bro. Nuk e kom dit bash mirë këtë loj. Nuk është që jem të e lujt, që s'di.